Koalicionimes AK-s dhe tri subjekteve të tjera politike ka prezentuar programin zgjedhor në të cilin prioritet e është dhënë antarësimit të Kosovës në NATO. Në qendër të këtij dokumenti, me të cilin do të garohet përgjithjet e nën shkurtit, është edhe zhvillimi ekonomik, përmbyllja dialogut me Serbinë me njohje reciproke dhe integrimi në BE. Kryetari AK-s Ramush Haradinaj, i cili është edhe kandidat për kryeministër, ka thënë se ky program është produkt i një pune dyvjeçare. Programi i ynë si moto e ka për një Kosovë ndryshe nga që është sot, për një Kosovë për cilën është punu ndërbreza dhe janë burgosur, e kanë vuajtur edhe kanë dhënë jetën mira qytetarë tonë. Fatmir Limaj, kryetari partis Nisma, që është pjesë e koalicionit, ka thënë se ky program u përgjigjet nevojave të njerëzve dhe si pas ti për objektiv ka shlirimin e këtij populli. Objektiva tona janë në reforma. Kosovës duhet urgjentisht një reformë fiskale. Një reformë fiskale cila do të ndihmojë në simulën edhe do të përgatit vendin për të kaluar një fazë tjetër të zhvillimit vetë. Kur në epiqendër të kësaj reforme fiskale duhet të ketë stimulimi, duhet të jetë stimulimi mbështetja biznesit të vogël të mesëm dhe biznesit prodhues. Të gjitha degëve të ekonomisë. Kosovës i duhet urgjentisht kthimi i modelit të partneritetit publiko-privat. E përfaqësues të subjekteve të tjera politike në këtë koalicion folën për pjesë të tjera të programit. Shtesa për fëmijët deri në moshën 6 vjeçare në vlerën mujore prej 120 euro. Dhe shtesa për fëmijë deri në moshën 16 vjeçare në vlerën mujore prej 150 euro. Mandatari ynë, zoti Ramush Haradinaj, do të udhëheqë vrin arshme me vetësmëri dhe përkushtim, duke rikthyer stabilitetin, progresin, besimin në institucione. Për zgjedhjet e nën shkurtit, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës garon bashkë me Nismën Social-Demokrate, Listën Konservatore dhe Forumin Intelektual E30.